Kryedemokrati Lulzim Basha priti këtë të mërkurë në takim kryetarën e LSI Monika Kryemalli në një prononcim për mediat pas takimit me Kryemallin, Basha hodhi akuzën në kuvendin duke cilësuar si një notër të hajdutërisë. S'ka si politik, nuk ofron asgjë tjetër përveç se të vjedh sa të mundet deri në çastin e fundit që është aty. E dyta, që është fare e qartë, është se kjo ndërtesa që ndodhet prapa se liston, që duhet ishte vendi ku kontrollohet, frenohet dhe kufizohet pushteti, është kthyer në një noter të hajdutërisë. Kësaj shqiptarët i thonë, me një metaforë, vjedhje me ligj. Ligji po bëhet për të vjedhur. Po bëhet që ata që kanë firmosur këtë vjedhje mos shkojnë para drejtësisë, mos shkojnë në burg, siç do të shkonin në çdo vend tjetër normal. Kjo vërteton atë që kemi thënë prej kohësh, që me Edi Ramën nuk ka dhe nuk do të ketë as zhvillim, as mirëqenie, as punësim, por do të ketë vetëm vjedhje dhe grabitje. Ndaj, sa më shpejt ta largojmë këtë qeveri dhe këtë kryeministër hajdut, që përdor një nga atë që do të ishte institucioni kryesor i përfaqësimit njerëzve, thjesht një noter hajdutërie, aq më mirë do të jetë për njerëzit, aq më shpejt do të mund t'i kthejmë këto para në investime që hapin vende pune, që ndihmojnë të varfrit, të pamundurit dhe që nxjerrin vendin nga kriza e thellë ekonomike që ka pllakosur vetëm dhe vetëm për shkak të grabitjes dhe vjedhjes nga kjo qeveri. Një gjë është e sigurt, nuk kanë për t'i marrë dot këto para të shqiptarëve. Nuk kanë për të gëzuar dot qindra milion vjedhje, sepse një nga zotimet kryesore të opozitës, të Partisë Demokratike dhe të mia personalisht, është anullimi i çdo pseudo PPP-je dhe koncesioni korruptiv, ndjekja e parave të shqiptarëve kudo që ti kenë marrë dhe kudo që ti kenë çuar, qofshin oligarkët që kanë përfituar këto PPP, qofshin politikanët korruptuar që ju kanë dhënë, konfiskimi i tyre dhe rikthimi i tyre te qytetarët shqiptarë. Ndërkohë, pas takimit me kryetarin e PD Lulzim Bashën, Selin Blu, Monika Kryemalli deklaroi se aksioni opozitar do të vazhdojë ashtu siç ka qenë, i drejtë për drejtë. Në fakt, për Lëvizjen Socialiste për Integrim, aksioni opozitar është shumë i rëndësishëm dhe në kuadrin e aksionit opozitar ka të bëjë dhe 15 vjetori i themelimit LSI-s. 15 vjet më parë jemi në të njëjtën situatë ku arroganca politike ka zaptuar jetën e çdo qytetari shqiptar dhe aksioni opozitar do të vazhdojë ashtu siç është, i drejtë për drejtë, i mirëfillt, evidentus dhe për të zgjuar çdo qelis të shqiptarëve, të cilët për hir të vërtetës po marginalizohen çdo ditë më shumë për shkak të varfërisë. Nuk është kushti opozitës, ky është kushti shqiptarëve. Zgjedhjet 30 qershor, votimet e 30 qershorit, se tashmë mund të themi zgjedhjet në thojza, treguan që 85% e shqiptarëve nuk e duan më. Ndërkohë protestën shtator. E rëndësishme është që çdo shqiptar proteston çdo ditë, mjafton të shikoni bidonat e ujit që mbajnë në radhë me orë të tëra, është protest. Urrejtja dhe mallkimet që bëjnë shqiptarët çdo ditë kur hapin çezmën dhe nuk del një pikë ujë, kjo është vetëm fillimi dhe mos harroni që 2 vjet më parë çdo familje shqiptare paguan mbi 100.000 lekë më tepër ujë se ç'harxhon. Një ditë më parë Basha zhvilloi mbledhje me të deleguarit në qarqe dhe ka paralajmëruar se në shtator do të rikthehen sërish protestat masive, edhe pse ende nuk ka një datë caktuar.